Të moshuarit janë të pakënaqur me rritjen e pensionit të tyre me mbi 1400 lekë të vjetra. Ata thonë se kjo vlerë nuk mjafton për të blerë asgjë, në kohën kur kosto e jetesës së tyre është e lartë. Pensionistët e quajnë qesharak vendimin e qeverisë për rritjen në masën 1.4%. Madje ata shprehen se do të ishte më mirë, sikur qeveria të mos e bënte fare këtë rritje, e cila nuk është as pak e dukshme në pensionin që marrin. Çmendim keni për të rritje me 1.4%? Çfarë mund bëni ju më aq? Për mu kjo është një talje dhe ne i kuptojmë dhe këto problemet që ka qeveria, jo vjedhja bankës, jo problemet e keshit, jo humnera, gropa e zezë e tjerë, po më mirë mas ta jep të fare. Mendoj unë, 1000 lekësh, një bukë, së është asgjë. E, po shtë thuash për këta qikojnë për gjepat e tyre, për ne pensionistët as me ndojnë asgjë, këta talje me neve pensionistët. Rrita e 1.4, 1.4 i bje 1700 lek, 2 buk në muaj, për 2 buk më bëhet mua beti. Shtë thuash, letë mirë, si shë nga shojnë, ashtu nga bejnë, si u do qefja tyre. I zimë popullë qeqë, a i po e heqim e ka, a i po e heqë buk në gojë, se po e heqë, po e heqë, qatë bëj popullë. Qatë bëjt të ngrijet populli dhe të gjati e këthet prapsis. Unë kam një mendim që mos ajapi fare, është një mendim im. Se ne jemi shumë urt, adhe 1400 lek janë 200 lëdëmate. Me mire t'i e që të pasuroj qeverinë o qëfar mbar në jetë i pasuroj. Që është mendim? Jemi pale verdi fare, a i se kur është talur fare me popullë, se ka arru disa erë, po këtra da ishtë talur fare. Rritja me mbi 1400 lek të vjetra nuk mbulon asgjë në jetën e pensionistëve, të cilët me paratë që marrin nuk përballojnë dot asgjë.